Në fund të muajit tetor, Komisioni Evropian publikoi raportet e progresit për vendet e Ballkanit perëndimor që aspirojnë për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Një nga këto vende aspirante është edhe shteti fqinj me ne, Malezi, ku shqiptarët janë faktor i rëndësishëm politik edhe pjesë e koalicionit qeveritar. Për të folur më tepër rreth këtij raport progresi, si edhe për rolin politik të shqiptarëve atje, si edhe për shumë çështje të tjera, kemi të ftuar në studio profesor doktor Ilir Çapuni, deputet shqiptar në Parlamentin e Malit të Zi dhe nga Forca e Re Demokratike, të Aleancës Shqiptare. Profesor, ju përshëndes dhe kënaqësi që kam studio. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për gjithë. Profesor, fillimisht, raporti i progresit të Komisionit Evropian për Malin e Zi evidenton përparimet që janë bërë nga ky vend, sidomos nga qeveria e re që jeni pjesë e kësaj qeverie, si koalicioni ku ju bëni pjesë. Por vëren se institucionet janë ende të brishta dhe të cënueshme ndaj krizave politike. Si e vlerësoni ju këtë raport? Atëherë, raporti që ka ardhur javës së kaluar, mune atë javë pra që është bërë dhe një vjetori i qeverisë, së Malit të Zi, qeverisë së re, është pozitiv, por është pozitiv me specë. Gjatë këti viti duhet vlerësuar vullnetin e mirë të qeverisë dhe të organeve të tjera të qeveritare për të shtuar përpara procesin e antarësimit në BE. Këtu përgjithas flas pra për mbylljen ose e disa çështjeve që kanë kërkuar konsensus të gjerë brenda parlamentit të Malit të Zi, që siç është deblokimi i gjyqësorit. Pra deblokimi i gjykatës kushtetuese, që ka qenë një çështje madhore, sepse ka bllokuar tërë sistemin legjislativ në Malit të Zi. Dhe kjo është bërë pra vitin e kaluar në nëntor, po bëhet pra një vit, pra kjo është qenë hapi i parë dhe suksesi i parë. Suksesi i dytë ka qenë regjistrimi apo censusi i popullsisë që siç e quajmë këtu në Shqipëri. Dhe pastaj është gjetur edhe kryeprokurori. Këta janë ato gurë të mëdhenj, pra si thonë themeltarë, të cilët i kanë vendosur një lloj kaheje. Pastaj qeveria, si çdo organ tjetër, ka pra, si thonë anglisht, ups and downs, ka edhe të lartat edhe të ultat në farforme. Dhe do thot gjatë vitit gjatë këtij viti është dashur për të bërë nëse mund ta quajmë këtë reformatimin e qeverisë, pra është zgjeruar edhe shumica parlamentare që e mbështet, po janë futur edhe disa nëse mund ta quajmë fuqi të tjera, të cilët nuk kanë kontribuar pozitivisht në stabilitetin e organeve. Dhe këtë e ka konstatuar bukur, e ka konstatuar pra raporti, dhe ky raport është një farforme, një vath në vesh, i cili thotë që ju lutem tani të keni kujdes për konsistencën e këtyre veprimtarisë së cilit organ, së cilës ministri, së cilit dikaster, edhe për punën pritet në një farforme, pritet edhe më shumë thellim në punët madhore të Malit të Zi. Për shembull, kemi reformuar gjatë qershorit, ka qenë një set ligjesh, cilët janë reformuar, që kanë pasur të përbëjnë me gjyqësorin, por kemi votuar edhe disa ligje që e prekin thellësisht edhe ekonominë e shtetit. Kjo quhet Evropa tani 2, pra programi ku janë ngritur rrogat. Pra janë ngritur rrogat mesatare, janë ngritur rrogat minimale, pagat minimale, është rritur edhe pensioni minimal. Në këto paketat fiskale që janë sjell, pra që në një farforme edhe mund të duket që rendojnë ekonominë e qytetit e shtetit të Malit Zi apo të kompanive, që është bërë një ambient jo konkurues, ka incentiva të cilat pëlqehen nga komuniteti evropian dhe nga sistemet bankare botërore, dhe për këtë pra është ngritur edhe rejtingu financiar i bonitetit financiar të Malit Zi. Pra këto janë disa indikator pozitiv. Por me gjithatë pra mbetet ajo që thamë. Po qeveria e Malit Zi e ka pritur këtë progres raport. E ka pritur që do të jetë pozitiv, edhe ka pritur që do të jetë pra sepse nuk ka pas arsye për të qenë negativ. Vërejtjet të cilat janë konstatuar janë në forme politike, nëse mund ta quaj ashtu, sidoqoftë pra mbetet për të punuar dhe motivimi për të qenë dhe për të vazhduar më tej është aty. Me një anë e brishtësisë vjen edhe pastaj që kemi në një formë kemi forca që janë proruse, proserbe brenda shumicës, të cilët her pas here pra fusin iniciativa interesante në parlamentin e Malit Zi. Një nga këta ka qenë për shembull një iniciativë për dënimin e kampit ose të masakrës ose genocidit ashtu siç e quhen serbët në Jasenovac në Kroaci, që na ka bërë faktikisht na ka shkaktuar një ftofje me Kroacinë. Dhe ka shkaktuar që Kroacia të shpallë persona non grata
edhe kryetarin e parlamentit, edhe një kryetar klubit të një partije, të një grupi parlamentar në parlamentin e Malitzi, por edhe një kryetarin e qeverisë. Kështu që pra është një kohë dinamike, megjithatë pra ne presim që kjo do të ketë një edhe një vjeshtë, edhe një vit të ardhshëm do të jetë shumë dinamik nga aspekti i këtyre proceseve që duan tani të konkretizohen. Për të këtyre, raport progresiv vërën edhe se lufta me korupcionin dhe sundimi i ligjit në Malin e Zi është ende pamjaftueshme. Si keni menduar të adresoni këtë çështje që mbetet një sfidë për gjithë rajonin, le të themi? Po, kjo është për fat të keq, pra kjo është një sfidë për gjithë rajonin. Kemi shembuj të mirë të Rumanisë, kemi shembuj të mirë të Kroacisë, kemi shembuj të mirë edhe në Bosnjë dhe Hercegovinë, që atje pra edhe Kosova nuk është shumë larg, pra ku jeta ose nëse mund ta shohësh lufta kundër korrupsionit të thellë është duke vijuar me hapa stabile. Në Maltezi ende është në femirin e vet, nëse mund ta quaj ashtu. Ka një arsye sepse sapo është gjetur kryeprokurori, por ende pra ka pjesë të ligjit të ligjeve që kanë të bëjnë me kodin penal, me procedurat gjyqësore, me zgjedhjen e kryetarit ose kryetares së gjykatës supreme të Malit Zi, pra gjitha këto janë në një farforme diçka që na mbetet për ta bërë së shpejti, diçka që kërkohet një konsenzus i gjerë parlamentar e para dhe e dyta shpesh flitet pra nëpër parlament flitet edhe për një veting brenda, jo si vetingu që është bërë në Shqipëri, e besoj me një shkallë më të vogël. Pritet që të konstatohet se sa ka pas penetrim, se sa ka pas pra infiltrim të krimit të organizuar brenda për brenda gjyqësorit, unë mendoj që nuk është në nivel aq të madh, por sidoqoftë pra gjyqësori si kudo, siç e konstatuat edhe ju vetë në Ballkan, si edhe në Shqipëri ka probleme edhe në Malci. Malezi ka hapur kapitull për antarësimin në Bashkimin Evropian. Si është mbështetja e shoqërisë maleze në këtë rrugë? Mbështetja e shoqërisë maleze është pozitive, pra është në rritje. Ata e shohin veten si shtet evropian. Është një rrugë e gjatë, mu sikur edhe për Shqipërinë që është hapur vite okay. Më radhë, dhe një farforme, malezezët e kanë një, në Balkan ose në ish Jugoslavi, zakonisht malezezët janë ata që quen dembel. Dhe mendohet, nësa nga një herë unë edhe bëj galat për këtë punë, mendohet që Malizi mund të futet në Bashkimin Evropian edhe pa merita, ose me shumë pak punë, sepse shtet i vogël, kemi pothuajse pak më shumë se gjysmë milionit banor, pa çka se, do thot, mesazhet që vinë nga komuniteti evropian është që nuk do mbyllen syt sa i përket plotësimit të standardeve. Dhe kjo është pozitive për ne sepse kërkohet punë. Po për çfarë do thot kjo që mund të futemi pak më shpejt dhe pa bërë shumë punë? Po, kjo është pritja, pritshmëria nga populli dhe pritshmëria edhe politikanëve, që shiko, është momenti oportun, sepse kështu në një farforme, kështu është futur Malizi edhe në NATO. Për deri sa për shumë Shqipëria ka pas një ushtri të konsoliduar, të reformuar, etj, një forca detarë të strukturuara, ne kemi pasur asgjë nga këto dhe kemi hyrë në NATO, po thuaj se barabar me... Pra fakti që është një shtet i vogël, e bën më të letë për të... Kjo është pritshmëria, kjo është mendimi, kjo është, si thonë asaj opinioni publik shtu e shefate, mirë po, si thonë, është e qartë tani që nuk do mbyllen syte, nuk do thehen standardet për të fut në komunitetin evropian. Kur mendoni ju se do të jeni pjesë e unionit? Tani, qëllimi i Malit Zi dhe i gjithë deputetëve, 80 deputetëve në parlamentin e Malit Zi është për të qenë të gatshëm neve në vitin 2028. Pastaj kur komuniteti evropian do të jetë i gatshëm për të na pranuar është punë tjetër, por neve presim që ne të mbyllim gjitha kapitujt dhe gjitha negociatat brenda vitit 2027-2028. Po. Le të ndalemi pak tani tek faktori politik shqiptar në Malin e Zi. Si e shikoni ju rolin e faktorit politik shqiptar atje? Atëherë, shqiptarët në Maltezi, qysh me ardhjën e demokracisë, kanë luajtur rolin më pozitiv që mund ta luajë ndonjë faktor politik. Sepse qysh në vitin 1991, në zgjedhjet e para parlamentare, strukturat politike shqiptare kanë kërkuar antarësimin e NATO, pra kanë kërkuar integrimet euroatlantike dhe në Komitetin Evropian. Gjë që në atë kohë, për shembull, Malizi ose Jugosllavia ose dhe Serbia kanë bërë luftra në Bosnjë, kanë bërë luftra në Kroaci, kanë bërë luftra në Kosovë. Pra, sulmon njërin, sulmon tjetrin. Kështu që neve kemi qenë gjithmonë avangard në këtë. Edhe kemi mbetur për qenë avangard. Kështu që tani
Përsëri, mendoj që kemi një përfaqësi dinjitoze në Parlamentin e Malit Zi, kemi dy alianca ose dy grupe parlamentare që janë shqiptare, me vota shqiptare, dhe jemi pjesë e qeverisë së Malit të Zi, duke e mbështesim pra këtë se çka po bën kryeministri Spajiç, jemi partner në atë në punë të mira. Kemi vjet të kuqe si gjithmonë, pra nuk jemi që lejojmë pra për të na anashkaluar ose për të kaluar vjet të kuqe, normalisht vjet të kuqe dini cilat janë. Pra neve nuk themi mrapa në çështjen e Kosovës, Kosova është çështje fakti kryer, anëtarësinë në NATO etj etj, pra kemi disa vjet të kuqe sa i përket veprimtarisë së kaluar, pra politike që janë fakte të kryera. Për faktet e ashpe tani flasim, pra ne gjithmonë duam të përqenë më të integruar, ne duam për të pasë status më të mirë, duke filluar nga përditshmëria, duke filluar nga shkollimi dhe në mjekësi në veçanti, për të ndarë për komunitetin shqiptar dhe shqipfolës, kudo që janë 3 ditë më parë, neve në ndroj jetë pra një gocë 35 vjeçare, e cira gjatë lindjes, pra ka pësur komplikime dhe nuk është menaxhuar mirë nga materniteti i Tivarit dhe i Podgoricës. Dhe pra tani kemi 3 jetim nga Ulqini, të cilët fatikisht kanë betur pa në nënë vetë, ne kemi betur pa motrën tonë, dritën, dhe kemi nuk është rati, për fat të keqë, kjo nuk është rast i vetmuar. A ka të bëj kjo me sistemin e mjekësisë atje? Ka të bëj pra me sistemin e mjekësisë, ka të bëj me mënyrën pashtu, që kemi të fatkesi, sepse këto gabime në maternitet nuk duhet të ndodhin, dhe tani e kemi konstatuar që pas ka qenë edhe me parë, kemi pas edhe rastet të mëpërhershme, kemi pas edhe tani edhe një rast tjetër që falë zotit, që qyrë pra nuk ka qenë në fatalitet si që ka qenë kjo. Jemi duke pra, i kemi hapur këtë qeshje, jemi pra, kemi sensibilizuar pra edhe komunitetin, edhe qytetarët, edhe neve, si thonë atësaj, brenda administratus, edhe politikanët, edhe brenda parlamentit, jemi duke punuar pra për të arritur dhe për të marrë me ato problemet e përditshmërisë ku shqiptari pra nuk ndjeti barabart me një jo shqiptar. Me për shembull pjesëtarët e shumicës malezisë. Pra, ju mendoni se jeni të përfaqësuar denjësisht me këtë qeveri, por si e shikoni faktin që ka shumë parti shqiptare atje? Partitë shqiptare janë brenda dy blloqeve. Pra, është Forumi Demokratik, është Alianca Shqiptare, ku bëj pjesën, edhe është Forumi Shqiptar. Kështu që nuk është që ka shumë, do thotë mirë është që të fillohet të integrohemi si neve, pra ajo mos dakorsia politike në mes dy bloqeve dikur edhe mund shuhet, por tani për tani pra nuk është që kemi shumë parti politike, sepse jemi me dy mendime ose jemi me pra jemi brenda dy bloqeve dhe për momentin pra un mund të konstatoj që jemi në një drejt një rrugtimi jo të shkrirjes së bërës së një bloku, por që thonë asaj drejt një konsensusi më të madh ndër ne shqiptarët në përfaqësinë politike. Pra, mund të ishte më i bashkuar faktori politik shqiptar? Mund të ishte. Neve kemi pasur një rrezik edhe tjetër më të madh, që ka qenë pra sepse në Shqipëri është vështirë për ta shpjeguar këtë. Juve në Shqipëri këtë konceptin e partive nacionale ose partive qytetare nuk e keni të theksuar sepse jeni gjithë shqiptarë faktikisht, edhe keni disa parti minoritare. Kurse neve e kemi shumë e sensibël dhe ne kemi shqiptarë që janë të ingranuar dhe përfaqësuar shqiptarë të ingranuar brenda partive të tjera që janë malazeze, ndërta është kolegu Titan Abazovic ose të tjerë pra që janë brenda partive që janë malazeze, ose ata që janë qytetare po janë malazeze me kryesi me selinë Podgoricë e tjerë që kanë programin që nuk ata i në programet e veta ata mendojnë që nacionalizmi është diçka e keqe e tjerë. Ne nuk kemi nacionalist që duam të cënojm dikën, ne vetëm duam të jemi dinjitos në jetën tonë. Të kemi jetë dinjitoze aty ku jemi. Kaq. Çfarë mund të arrijmë më tepër nëse faktori politik shqiptar do të ishte më i bashkuar? Do të ishte i bashkuar. Po ne po bashkojmë, të thonë ecim përpara, ne mund të arrijmë më shumë. Kuptohet që mund të kemi më shumë deputet, mund të kemi më shumë ministra, mund të kemi më shumë përfaqësues tanë në gjyqësor, për shembull, tani për tani nuk kemi përfaqësi të madhe. Shqiptarët për fat të keq ende janë në bankat e të akuzuarve dhe nuk janë në toga gjyqësore në atë numër që duhet të jenë, në atë numër që na takon afër 5%-shit, pra nuk kemi. Dhe këto janë ato momentet që neve tani duhet të reflektojmë dhe duhet të flasim pra për një nëse mund të quhet ashtu përmirësimin e përditshmërisë shqiptare. Kemi pra rajonet që po shpopullohen për shkak të mërgimit, që është mu sikur në Shqipëri dhe çdo kund me popullsi shqiptare. Po,
në veçantë për shembull rajoni i Krajës, që është një rajon i cili pothuajse është shpengulur i tërë, atëherë për ta pasur të gjithë të qartë, pra kjo është një rajon buz liçenit të Shkodrës i cili nuk ka ushqyes. Por pse nuk ka ushqyes? Dhe nuk ka ushqyes sepse kanë mbetur, pra kanë mbetur pas dore vite me radh me premtime boshe, do thot nga komuna Tivarit për shembull. Edhe kanë mbetur edhe janë pa ujë. Është një gjë bazë, domethënë si mund mos ketë. Bravo. Pra e shef Shkodrën me sy dhe e shef edhe liçenin me sy, edhe ti fatikisht nuk ke ujë ose ke ujë të limituar për të la faqet, siç thuhet në veri. Ky është fati për shembull i disa vendbanimeve shqiptare. Dhe ne tani do të flasim pra për revitalizimin, për integrimin, për infrastrukturën rrugore që do kalojnë në për këto vende. Do të flasim edhe për ngritjen e ekonomisë vendase. Në veçanti Ulqini dikur ka qenë gigant turistik. Pra nuk e dini se ju në Shqipëri e keni vërejtur se keni ardhur në vitet 2000 kur Ulqini ka qenë, si thonë asaj, me turizëm të shkatëruar. Në piku ka qenë vitet e 80-ta, 88, 89, 90-ta. Pra kur mysafirët, numri me madhe mysafirëve në Ulqin kanë qenë Gjermanët, kur Budva pra është ndërtuar falë të ardhërëve nga Ulqini, sepse ka qenë një kompani menaxhimi hotelesh. Ata hotele që kanë qenë për Budva janë ndërtuar pas hoteleve të Ulqinit me lekët që janë marrë në Ulqin, për shembull. Dhe kësi të pa drejtash janë bërë Ulqinit të rëndom. Prandaj neve edhe një farfome edhe na dje kur ju shqiptarët shkoni në Budva për para se vini në Ulqin, kjo është e para. Dhe dyta, në veçanti e marrim si një lloj papjekurie politike kur përfaqësuesit e shtetit shqiptar ose të Kosovës më parë shkojnë në Podgoricë se ç'vinë në Ulqin. Pra flasin më parë me dinjitarët ose me përfaqësuesit të shtetit të Malit Zi dhe pastaj vinë me shqiptarët duke mos na mësuar neve dërtet që le ti kemi. E me qemi duke folur për përfaqësuesit e Shqipërisë, si e shohim rolin e Shqipërisë në raport me faktorin politik shqiptar në Malin e Zi? Çfarë kërkoni më tepër nga institucionet shqiptare? Atëherë institucionet shqiptare për fat të mirë, pra ky është një vit, janë to vitet e kaluara janë duke bërë ca kthesa. Kthesa që 140 vjet pra që si kemi parë më parë. Dy vite më parë është hapur libraria me fondet e Ministrisë së Punëve të Jashtme në kohën kur në kryet e ministrisë ka qenë zotëri Gencarkaj, pra është hapur libraria e librave shqipe në Ulqin, se s'kemi pasur një librari të tillë. Tani sot që po flasim, po bëhen gati dhe po bëhet gati lokali i konsullatës së Republikës së Shqipërisë në Ulqin, ky është një hap tejet pozitiv. Dhe së fundmi kemi edhe premtimet dhe procedon ndihmesa e hapjes së muzeut të detarisë në Ulqin, që është muzeu i parë faktikisht shqiptar i detarisë, sepse detaria në farforme shqiptare ka lindur në Ulqin dhe konsiderohet që Ulqini është kryeqendër ose porti kryesor i shqiptarëve. Dhe këtë pra komuna ose bashkia e Tiranës dhe bashkitë tjera shqiptare e kanë vënë re, janë përgjigjur pozitivisht ftesës sonë dhe kërkesës sonë dhe po na dalin në prit për ta hapur, për ta bërë një gjë të tillë realitet. Pra, konsullata është hap pozitiv, muzeu detarisë hap pozitiv, presim edhe çështjet e tjera. Pra duket sikur kemi bashkëpunime të mira, paktën këto. Kemi filluar me këmbë të mbar, mbase edhe fal komunikimit që kemi jo në nivele shumë të larta, por në nivele të asaj që është e thashur në nivele të përditshmërisë, pra, duhet bëjmë më shumë për arsimin. Duhet bëjmë më shumë për arsimin, edhe mund të shohim edhe për mbrojtjen shëndetësore ose kujdesin e shëndetësisë, nëse mund neve si shqiptarët e Malit të Zi të shfrytëzojmë resurset e shëndetësisë shqiptare, me që për shembull nëse kërkohet në Malit të Zi një mjekim me specializuar, zakonisht referohen në Beograd. Kështu që neve tani Tiranën e konsiderojmë si kryeqendër goxha të mirë dhe goxha të, si thonë, të pajisur, edhe me pajisje dhe me dituri, për t'i dalë balla dhe stundi edhe... Dhe shikon vetëm Ulqini, apo e gjithë pjesa... Jo, gjithë shqiptarët, kushdo, qoftë edhe, nuk ka problem, sepse aeroporti i Tiranës tani po shërben edhe Malin e Zi. Edhe kjo është bërë tani evidente, pa çka se ka shumë malezet që janë të shokuar, pse po bën Tirana këtë punë. Po bën sepse ka mundësuar dhe ka bërë një punë, një investim, ose ja ka... që thonë se ja ka dalë për ta bërë Shqipërinë ose Rinasin për ta bërë një afi destinacion të vërtet. Dhe kjo mund të bëhet edhe me mjekësinë e tjerë tjerë dhe unë mendoj që fillimisht obligimi i shtetit shqiptar kushtetues i çdo shqiptarit është për të na pasur neve kujdes, ama edhe pse jo nuk na vjen keq as pak, si thonë se për të kujdes edhe për
për që mjekët shqiptarë të shërojnë edhe gjithë qytetarët e Malizit që kanë nevojë, sepse edhe njëherë po përsëris, pra Spitali Universitar Nën Tereza dhe gjithë mjekët e Shqipërisë nuk kanë asgjë më pak se kanë mjekët e Beogradit. Le të ndalemi pak tek roli i Kosovës në rajon, debatet politike aty edhe raportet e tensionuara të qeverisë Kurti me ndërkombëtarët. Çfarë mund të thoni ju për këtë? Si e shikoni ju? Po kjo është një tani qeveria, kemi dy qeveri shteteve am, ne kemi dy shtete am, Kosovën dhe Shqipërinë, ato dy janë në proces zgjedhor, nëse mund ta quaj ashtu, dhe çdo pronacim tani jemi mund të jetë si anim nga njëra apo tjetra palë. Unë mendoj dhe ne mendojmë që Kosova duhet ta ketë jashtëzakonisht vëmendjen në atë që mos të prish raportet me komunitetin evropian, ta ndërtoj atë besimin, në veçanti edhe me Shqipërinë, sepse në një farforme vetë një vjet të re, një polarizim i mes krerëve të dy qeverive, pa çka se nivellet tjera të nivel ministra shkemi bashkëpunim, do thotë, korekt, me sa mund të dim, edhe mund të kuptojnë, kurse dy krerë ministrat i kemi në një farforme në mardhënje, jo si maca me mjën, për në mardhënje jo aqë si që kërkon pra momentit në cilën një e gjendemi. Kosova është gjithë një e cenuar, Kosova është gjithë një e cënuar, pra mund të ndodhë ndë një destabilizimi mundshëm, dhe neve duhet të kemi mirë kuptimin tonë që shqiptarë, që veprimtarinë të cila bëhet në veri, ose cila bëhet përshka këtë ngritjes se nivellit e sigurisë të Kosovës, nuk duhet të konsiderohet në asë që mënyrë si cënim i sigurisë apo të ardhëmërisë të Kosovës. Së paku deri në mojtë në vijim, pra duhet të jemi pak më shumë bështetës nga jo, dhe mos të shofim këtë mesy shumë kritik veprimtarinë të cilën e bën në veçanti, pra që bëhet për shkak të sigurisë në veri ose në sigurinë e tërë Kosovën. Po, për rolin e Kosovës në raport me shqiptarët e Malizit, çfarë mund të themi? Tani, Kosova ka qenë në një farforme kur Shqipëria ka qenë mbyllur hermetikisht. Nena kanë betur për te kufirit, pra pas 27-ës, kur është mbyllë kufiri i Jugoslavisa të heshme me Shqipërinë, dhe ne kemi parë, pra i kemi parë kushërin tanë, ma tanë bunës, ashtu e kemi quajtur, ose ma tanë hotit, ose ma tanë liqenit të Shkodrës, pra neve kemi ndërtuar edhe arsimin, kemi ndërtuar edhe elita tona, i kemi ndërtuar në përmjet përgdheljes dhe në përmjet mundësive që na i ka ofruar Kosova. Dhe kemi shumë sensibilitetin e të madhë me ta. Kështu që gjithmonë e kanë të rëguar kujdesin e vetë. Pa marë parasysh se kush ka qenë e krytë e qeverisë, a ka qenë një blok apo tjetëri blok, pra faktori kosovar gjithmonë ka qenë prezent të maltezirë në atë mas që ka mundur për pas influencë brenda për brenda strukturave dhe politikës e maltezi. Pra ka luajtur një rol shumë konstruktiv për neve. Tani që kryeministri është me prejardhje, me rënjë nga ulqini, kryeministri Kurti, nuk mund të them që ka ndonjë ngritje, po them që ka vetëm një trend, një vazhdim të këtij trendi të kujdesjes në nivel administrativ dhe institucional të cilin e ka Kosova ndaj nesh. Tani, falë Zotit, edhe mirë është puna që edhe Shqipëria po bën të njëjtën gjë, edhe neve jemi të lumtur për këtë, po ndërtohen rrugë mes pra zonave të veriut, Plav, Guci, Rozhaja etj. Me Kosovën, pra jemi duke bërë ndërlidhje të tjera. Dhe të thotë shkëmbimin ne presim që të hapet edhe ndonjë konsulatë e Kosovës edhe në Ulqin, pse jo, pse mos të hapet edhe kjo, me që tani e kemi hapur të Shqipërisë, po hapet e Shqipërisë, hapet edhe Kosovës, pse jo. Edhe kështu me hapat vogla, etj., të kemi një performë jo në nivel elitash, të kemi komunikim jo në nivel elitash, por në nivel shtëpish, individish, pra të ndim veten si me vllaun e vet. Ndalim edhe njëherë tek një çështje tepër të rëndësishme që ecë këtë pak më parë, duke marrë parasysh faktin që ju jeni antar i Këshillit Bashkiak të Ulqinit, qytet turistik dhe qeveriset nga një kryetar bashkie shqiptar. A jeni kënaqur me turizmin në këtë sezon? Turizmi në këtë sezon ka qenë në aspektin financiar ka qenë po i njëjti si vitet të kaluar. Dhe nuk mund të themi që kemi qenë të kënaqur sepse gjithmonë mundet më mirë në turizëm.
pra penalizohesh për gjëra më banale. Ulqini është një treg i lirë, turizmi është treg i lirë dhe qeveria ose komuna nuk mund të ndikojë në atë nivel që neve mund të presim pra për të bërë një sezon të suksesshëm. Unë mendoj që ka qenë sezon edhe gjithë punëtorët e turizmit pra mendojnë që ka qenë sezon i suksesshëm. Jemi në një krizë ku jemi duke pyetur veten se a duhet të bëjmë turizëm masovik apo të bëjmë turizëm elitar. Turizmi në Ulqin në vitet e 80-ta kur ka qenë elitar dhe ku një bujtje në një hotel ka qenë afërsisht 50-60 dollar, pra jemi në të njëjtin nivel tani pas 20 e sa vjetësh. Kështu që tani duhet të flasim haptas, ta shikojmë cili model na përshtatet më shumë. A mund të bëjmë turizëm masovik siç bëjnë disa vende të tjera apo plazhi i madh dhe thotë sa qindra mijëra turisti duron. Infrastruktura e Ulqinit sa qindra mijëra turisti duron etj etj, pra duhet ta shohim pra këtë model dhe jemi në performë në jo vetëm si bashki, jo vetëm si qeveri e Malit të Zi, por edhe e shoh ditë ditës shumë më shumë e shoh edhe të punëtorë turistik, pronarët e hoteleve, restoranteve etj etj, cilët flasin të shohim njëherë se për cilin model jemi të përcaktuar, pra cilin qytetar e dom, ai dom mjekët, ai dom ku diun e pra me shmime më të larta, për të pasur me pak rrëmuj në infrastrukturë dhe me pak presion ditë për ditë në gjatë ditëve të verës dhe për ta zgjatur, pra pjesa e dytë është për ta zgjatur sezonin turistik në Ulqin në vitet e 80-ta kur frekuentuesit kryesorë kanë qenë evropianët, ka filluar me Pashk dhe ka mbaruar diku me 10 tetor. Tani neve ende jemi larg kësaj. Pra duhet të flasim pra për ta çojmë një çik më herët pra turizmin në maj, ashtu dhe të përfundojmë më vonë. Potenciali është potenciali i të vjelave. Pra me që Ulqini është një qytet i cili ka të gjitha pasuritë e botës që mund të jenë në një vend. Ka potencial edhe për një turizëm gjithvjetor apo jo? Ka potencial për turizëm gjithvjetor, ka pra ka pika ku mund të shohësh dy liçen, liçenin e Shasit dhe liçenin e Shkodrës, mund të shohësh lumin dhe detin, ose kjo quhet pika e tre deteve ose tre pamjeve që gjermanët për shembull kanë pas në vitet e 80-ta, shumë pak veta e din. Është lumi, është pra mund të flasim edhe për një agroturizëm, pra mund të flasim për një po çfarë projektesh konkrete keni që ta bëni më atraktiv edhe më aktiv këtë qytet? Tani këtë duhet ta flas ekzekutivin, duhet ta flas kryebashkiaku, unë nuk po i dal përpara, as po i prish, si thon asaj. Faktën ato që mund të na thoni, nuk po. Atë që mund të them është që po mendohet pra në zgjatjen e sezonit turistik, pra në dy, pra në fillim edhe në mbarim. Kjo është si thon asaj parsore. Kan filluar me një aksion që quhet Sporta Avjeshtës ose unë Sporta Avjeshtës që është një farforme, një event ku mysafirët vinë dhe bëjnë vjelat e ullirit, vjelat e mandarinave, vjelat e shegave, etjere, etjere, pjekë i arakiso rushit dhe verës, pra gjitha këto që i ka Ulqini dhe dhe plajë që është ende aktiv. Pra kemi ende njërës nga veriu, nga vendet nordike të që ende lahen dhe në nëntorë në Ulqin, kështu që edhe në Durrës. Pra e para, edhe dyta është që neve kemi një problem, është pika kufitare e Ulqinit, pra pika kufitare Muriqan-Sukobin, e cila zakonisht ja merr frymën qarkullimit të lirë. Kjo duhet pra për të parë mes dy shteteve, për ta liberalizuar edhe më tej, për të hapur pra edhe pika vendkalimi të tjera. Ashtu, për të bërë edhe pika kalimit vendkalimi të tjera, siç është ai në Zogaj dhe në Skije, pra në Shirok, pra nëse shkon, pra në një performë ajo është rrugë një kashe sepse ti mbetet në ato restante të fundit dhe mbetesh. Po, nëse vazhdon pak me tutje dhe hapet pika kufitare Skije Zogaj, atëherë pra lidhet kjo pjesa e krajës që folëm më parë me pjesën e Shirokës dhe ai turizmin pra në Shkodër dhe në Shirok, që është turizëm i jashtëzakonshëm, pra mund të vazhdoj tani edhe të përqafoj edhe pjesën e krajs. Pra këto janë disa në nivel idesh, por me shumë pak mund edhe iniciativa, edhe vendime dhe VKM pra mund të bëhen realitet. Profesor, së fundmi le të ndalemi edhe tek një çështje tjetër që është tepër e rëndësishme. Sot shënon data 5 zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si parashikoni këto zgjedhje dhe cili nga kandidatët do të ishte më i mirë për shqiptarët në rajon, për shqiptarët në Shqipëri, në Kosovë, në Maltë, në Maqedoni, çfarë mund të thoni? Tani unë këtu mund të jem një anshëm sepse unë jam baba i dy fëmijëve amerikan dhe preferencat e mia me që
kam bërë një pjesë të jetës time në pjesën e verilindjes, pra në Massachusetts, në Anglinë e Re, një pjesë të studimet jetës time, dhe aty më kanë lindur fëmijët, unë mund të jem që jam, që thonë asaj, më shumë I anuar nga demokratët. Për shkak të shoqërive miqësive etj. Dhe mendësisë të cilën më ndjek pra. Nuk mund t'ia mohojmë pra as kandidatit tjetër për qëndrimet dhe veprimtaritë e veta, se cila administrat ka bërë gabimet e veta, të dy bllokët kanë bërë gabimet e veta, unë mendoj që cili do që të qoftë rezultati I sontëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne shqiptarët duhet të kemi, duket se edhe jemi stabil sa I përket përfaqësisë edhe mendësisë, Ballkani mund të vuaj nga ajo që nuk do të jemi në fokusin e administratës amerikane në atë mas që jemi tani, nga ky spektër politik, kjo na bën pra na vën obligimin që ne të fokusohemi më shumë tani në këto komshitë e parë që I bie në komunitetin evropian, të futemi sa më parë dhe të mbesimi miq të përhershëm, pra miq të përhershëm të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë miq të përhershëm dhe të paanshëm të popullit shqiptar dhe këtë status nuk ja lëviz asnjë kryetar. Profesor, ju falenderoj shumë për këtë bisedë, ishte një nder dhe kënaqësi që ju kisha në studio. Faleminderit juve.